Dhe pyes pak për atë çfarë ndodhi gjatë ditës së djeshme, për në çfarë cilësie dhe për çfarë u pyetët ju gjatë ditës së djeshme në SPAK? U pyeta në cilësinë e ish-ministrit të mbrojtjes apo të personit që ka DNA për të çështje. Dhe kaq, domethënë ky do të ishte komenti im. Pasi çdo lloj komenti tjetër përveç ngjyrimeve politike që mund të merrte, do të ishte besoj një komenti tepër për sa kohë që është një çështje që është në duart e drejtësisë. Dhe le t'ia lëm drejtësisë të bëj punën e saj pa ushtruar asnjë lloj ndikimi, qoftë në sensin pozitiv apo negativ të asaj që mund të quhet ndikim politik mbi çështje, jo vetëm të çështje, por edhe në çështje të tjera. Ishte hera e parë që u thritët gjatë ditës së djeshme apo? Po, dje ishte hera e parë.